Mirësevini në parashikimin e javës për shenjën e akrepit. Java nis me dhurata për ju. Nuk e di se çfarë dhuratash po prisni, nuk janë gjëra që realisht i prisni, është diçka që vjen papritur, vjen surprizë, por që po dita e hën me sa duket ka lidhje me ose dhurata konkrete të tipit e cegjese çfarë secili prej jush ose secili prej jush mund t'i ofrohet, ose pastaj mund të jetë një bonus ekonomiko-financiar, mund të jetë një mbështetje ekonomiko-financiare që thjesht ju vjen andaj nga se prisnit, mund të jetë një vlerësi moral, ok, mund të jetë dhe një mbështetje morale. Kjo gjë, çfarë do të gjë qoftë, shumë dhurata sjell dita dhe surpriza të bukura, sjell dita e hën për shenjën tuaj. Dhe wow, vazhdojmë dhe me më shumë fitime, dhe me thonë, nuk e di se çfarë jackpoti, nuk e di se çfarë mundësie ju jepet juve brenda kësaj jave, duket sikur fillon me ditën e hënë dhe kulmohet ditën e marrë. Do them, shfrytëzojeni maksimum këtë fat të madh që keni këto dy ditë e para të javës. Do them, flasim që fati, rastësia, mundësitë janë të gjitha me anën tuaj për çfarë do lloj gjëje që kërkoni të arrini. Ishit pa punë, një rastësi e madhe, hajde ore, më duhesh, vajte, wow, doli puna jetës që prisje. Jeni në një vend pune ku dëgjoj, ke nevojë për promovim ose reklam ose pra fam e të tilla gjëra përmes një telefonate apo një rastësi apo një personi që takoni apo e shikni veten ta zëm ditën e marr para televizorit, okay? Do të thënë, ju shikon gjithë bota. Nëse të shumë si ka, duhet të them që çdo gjë që nis ditën e hënë si rastësi, kur më ditën e marr me edhe më tepër fitim për fitim e kështu me radhë. Edhe kështu me radhë, shumë bukur për ju. Dita e mërkur tani, dita e mërkur varet nga ju se çfarë do bëni me gjithë ato gjëra që do ju jepen ditën e hënë dhe ditën e martë. Pra ju shikoj që jeni goxha të menduar, ju që jeni meshkuj mund të dëgjoni shumë mirë, mund të merrni mendimin e një femre të pjekur, mund të jetë nga juaj, mund të jetë bashkëshortja juaj, cila do qoftë kjo femre e cila ju mbështet, është edhe kjo pjesë e fitimit për ju, ju që jeni femra, përmes eksperiencës që keni fituar, dini shumë mirë se çfarë do bëni me këto mundësi që po ju jepen ditën e martë, hënë edhe e martë. Mund të pyesni edhe nënat tuaja, më thonë edhe mund të mbështeteni tek mendimi i nënave tuaja, ju që jeni femra, nuk është ka pse ta përjashtojmë edhe këtë lloj mundësie, por që shikoj që vetë eksperienca juaj është ajo e cila ju ndihmon të merrni vendimet e duhura me ato mundësi të cilat ju shfaqen ditën e hënë dhe ditën e martë. Dita e enjte, kuptoni se punë e madhe nëse disa persona largohen nga jeta juaj, punë e madhe nëse jeta juaj sociale nuk është më ajo që ka qenë. Punë e madhe nëse për shembull punoni me rjetet sociale ose jeni në brenda rjetit të komunikimit, jeni në media, jeni në reklama, jeni pra në marrëdhënie shoqërore ose bëni një punë të tillë, po punë e madhe se i kanë ca persona i humbët, ta zëm se humbët klientelën tuaj, okay? Punë e madhe se do zvendësohet me klientel më të përzgjedhur, me një cilësi më të lartë, me një kontribut më të lartë akoma. Pra e kuptoni, disa persona në jetën tuaj vinë dhe shërbejnë për aq kohë sa duhet të shërbejnë, dhe kur situata ndryshon dhe e ardhmja ndryshon, dhe ata duhet të zvendësohen në varësi të kualitetit të cilësisë që duhet të ofrojnë dhe duhet të japin si kontribut në jetën tuaj. Kështu që po ta marrim në jetën tuaj personale, nëse dikush largohet, një person ta zëm, aq kishte për të ofruar. Duke qenë se ritmet rriten, nëse kualiteti rritet, nëse ju kërkoni më tepër dhe nuk arrit ky person t'ju japi më tepër, atëherë do zvendësohet nga një person i cili mundet, arrin. Por që këtë gjë e kuptoni përmes pikërisht kësaj gjë që po ju them. Pra, kjo është qëllimi dhe kjo është sa thuash natyra e kësaj dite të enjte, që ju tregon se disa persona largohen sepse ka që kishin për t'ju ofruar, por do të zvendësohen me persona që kanë edhe më tepër për t'ju ofruar. Kështu që nuk keni pse mërziteni për këtë pjesë. Okej, okay? Është diçka normale, është përzgjedhja që vetë jeta e bën në persona dhe situata, derisa të arrim të kemi atë gjë që është më e mira për ne. Dhe dita e premte e keni vetë zgjidhjen e çdo problemi në duart tuaja. Çdo gjë varet nga ju. Pra, doni, nuk po gjeni dot zgjidhje, e keni vetë zgjidhje në duart tuaja. Doni të tregoni se vleni, doni të tregoni se
do të tregoni botës se çfarë potenciali keni, bindeni botën për potencialin që keni. Duhet të them që çdo gjë ju jepet krahapur, dorhapur, në qoftë se do dini ta kërkoni. Në qoftë se do dini si ta kërkoni, më saktë, shumë e rëndësishme kjo gjë. Në qoftë se do dini si ti formuloni ato çka kërkoni, atëherë keni për të pasur gjithçka që ju nevojitet, por që zgjidhja e çdo problemi vjen nga ju vetë. Ju e keni vetë zgjidhjen e problemeve, problemet e kanë një zgjidhje, por ju duhet të tregoni se e meritoni këtë gjë. Pra do të jeni të lumtur, në dorën tuaj e keni, por duhet të tregoni se e meritoni këtë gjë. Më kuptoni, kjo është ideja. Dhe për sa i përket ditës së shtun, dita e shtun vjen me shumë mesazhe, me shumë komunikim, mund të bëni edhe një udhëtim të shkurtër, por që shumë në komunikim ju shoh ditën e shtun. Dhe përveç komunikimit mund të dalit në një udhëtimi i shkurtër ditën e shtun dhe ditën e diel. E dini shumë mirë se kush jeni, sa vleni dhe asgjë nuk ju ndal. I dini shumë mirë pritshmëritë që keni ndaj vetes tuaj pikë së pari dhe ndaj të tjerëve dhe çdo gjë do vendoset tani në varësi dhe në përputhje me vlerat që realisht posedoni. Ajo që më pëlqen është që e dini tashmë, pavarësisht çka keni kaluar, çka ka ndryshuar, e kuptoni se kush jeni, sa vleni dhe në varësi të vlerave që keni, aq lart do ta vendosni edhe atë nivelin, okay? Edhe nivelin, po persona, situata dhe çfarë gjë që duhet të vi tek ju. Pra e keni vendosur shumë lart. E keni hitur shumë nivelin me sa po shikoj. Dhe rëndësi ka që edhe në marrëdhënie të çift çdo gjë ka për të shkuar mirë. Dhe përse i përket bashkëpunimeve, çdo gjë ka për të shkuar mirë dhe më në fund do dini nga ajo plogështia ku mbase ndoshta ishit zhytur për një parë kohe. Kjo është një javë që sjell shumë fat, kështu që mundoni të shfrytëzoni mundësitë që kjo javë sjell për ju, sepse vërtet që janë të papërsëritshme. Nuk ka rëndësi se për çfarë gjërash u zhgënjyet, e shikoj që përsa kohë qëndroni në këmbë dhe kërkoni të drejtat tuaja dhe luftoni për të drejtat tuaja për territorin tuaj për shkadorse juaja, atëre keni për t'ja dalë me sukses. Mirë, shumë mirë dhe për ju.